e glet Zeno reagon pas incidentit. Ky është syri keq. Kujtojmë se një nisje të post Big Brother mbrëmjen e së martës, aktoria Glet Zeno pësoi një incident i cili u bë me dije nga moderatori Ledion Liço. U soll edhe fotoja e aktores në spitalin ku po merrte ndihmën e mjekëve. Vet ajo ka reaguar më pas një dite ku ka shkruar duke u rikuperuar dhe ka treguar gjithashtu nga rënja në studion e Big Brother VIP Albania 3. Na mori të keqen edhe syri keq ka shkruar ajo duke publikuar një foto nga ambientet e shtëpisë e shplodhur dhe duke përshëndetur fansat e saj me këtë story.